takojmë live tani me zotin Mediu. Që kanë pasur në interes të zbardhjes vërtetës, do ishte mirë që gjithë secili do në bande një qëndrim të thotë vërtetën ashtu siç e ka menduar, ashtu siç e ka gjykuar dhe ashtu siç ka vepruar. Ndoqëm zotin Mediu ka përfunduar seanca për çështjen Gërdecin. Nuk di nëse do të kemi, do mundemi do të kemi një komunikim me Klodiana Lalën, kolegen e cila me siguri ka ndjekur nga afër zhvillimet në seancën e radhës që u mbajt për çështjen Gërdecis, apo ta kemi gati, do të jemi sërish së bashku live. Shkëputemi për publicitet.